Definitivisht çmim Nobel, definitivisht e meriton çmimin. S'po fudi ma shumë. Ejo, kemë sa më lesh, atoti për videon e sotshme është prej ndryqimit. Përndërë shumë lëshko man që ki ndryqu. Përndërë shumë lëshko man që ki qitë këllë mundësin me komentu i par. Allojsh për bleft. Edhe përndërë kitve për supportin si do mos të filmi. Keni dhonë support maramendës. Përndërë kitve prej pari dejtë mëronmit. Nëse edhe veç një sekunde keni këshirë filmin, keni kliku edhe keni dorë. Ju përndërë shumë. Edhe më thonë nëse dorë e biznesi juaj me u reklamu të Hamzahams TV, atëherë kontaktomni në DM të Hamzahpiti5. Ejo, ku një shumë se vinë Hamza Maps TV. Unë jam Hamza, sot janë këtimi në video të kjetër. Veç para se mirë një videos edhe një sesar, mës haroni me bu like videon, subscribe channel dhe mu bu PSM Maps Family. Edhe butonin e zilës me bu odd me jonë notification zarë kur prostoj nga video. Edhe kur hymë në live streama. By the way, që donatë rënë on, jena live, hajtë një me në ndje. Ok, Maps Family, qëka kjo video? Nashtë e kini po prej thumbnailit edhe prej titullit. Mirë po, ka dole kini po dhe video në plot se qka është video. Do me thonë, mas e kina bu filmin për 28 nëntor, do të me reagu edhe me po diqka ma interesante. Edhe ta shumë i drita të shpërdi ma mirë. Qishtu? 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 A me nëllë kejtë? Ja, me nëllë kejtë o shumë tërë. Qishtu? Helojnë. Oke, s'po mund mi shumë kohë, qëtu që direkt vazhdojna me reaction. Oke, më mësa më lej, jenë këmë videon, që shenë të po shqipojnën, e trus në këtu, sa e një interi, 28 nëntorin, film special, film special. Shkojnë atë direkt tani me rollet, Hamza, rolli kresor, Majforti, Uvejzi, edhe Beari. Oke, let's go. Oke, falëndronë që ka duklën dhe që pas gjinën për realizimin e kësaj videos, edhe në do këtë dhe ma mirë mim nuk ta. Që najs. Edhe më thonë kjo kanaki që kina inqizu këtu. Paljoni, paljoni, ka pëzullon qikon? Jo, man, jo, di, pëllesis me. Oke, më thonë dhe këtu, Hamza ka dash me ju thonë se për shembol 3 që është trend që taj live streama në TikTok e giftat e sene. Edhe uvejzi, jaman, a, e Luani, do me thonë. Edhe Hamza, që fa Luani, s'ka Luani këtu, Luani jo në kopë zëdo qikë, të gjoja e igër. Edhe ki, lebe so, gift, që mërë veshti. Allah, Allah, e ti e dishko që kjo? E kërë apoj momentin të e dishko që kjo, i bje që ja kalëzoj shqipë unjen në dykle në ore, i thamë e dishko që kjo, që është këtët? Që se gift i s'pas në këtë? Pes be, ajtë se mirë mu vesh. Qonë në prejtë e kjo soba, edhe do me thonë dalë sop tjetër, vesh të nej rahatën e me këtë, do me thonë mës nej të ki. Kur shkoj sop tjetër, esho edhe behori, po ashtu të e bu një të në mënyrë, të lip gift në TikTok, edhe anëzë si plas filmi. Ka flyturën e aeroplioni, ja, lës shkove. Ja njësë edhe ki, ka dare vese si e në raport. Gift, gift, kështë anëzë. Qu, e s'ko. Edhe ti, bilbit, e s'ko. Kena më shku me një vend, ku kam më vazhdu vlera, e ju kësi farë filma që një të bojë. Wow, edhe këte këmë bo mështë, do me thonë diskena me një skin. Të e nërë live-in edhe të shku mas Hamzës. Hajde, let's go! Dhe Konoku, këtu hina mrena, uta e burave, normal! Edhe kire me qëpar të esë, kire qëpar... Kire le për qëllë u vëjzit! Qëpar të shëllëve dhejnë në shkëmona, le, le! Edhe qiftelia të re, në shumë fort për dokër, oke, fërdojnë. Që? Qa për kime në me? S'ki ku më ullon me? S'ki ku më ullon me, të janë i stup në njëri. Menoj që e ku më qunë studio me repu votë. Shqe i që kini më ullon për poka, e këtë të parë kafë në qatë ljapera. Oj. E të janë ti? Oj. Aj mund? E të gjithë që shku vesh. Ja, ja, definitivisht. Definitivisht qmim Nobel, definitivisht e meriton qmimin. S'po fudi ma shumë. Ta shumë nësa i shka ka. Oke, qëtu masa nejna masa soj. Në ka shku pak kohë deri sa tu u vejsh që tu u ndrejt që tu u regullu. Edhe u vejsh i hinë direkte në skenon. Hajde. E shku vejsh. Ishtë vartes me këto dhe. Shkoj në të te shumë me. Ku frima për të zika. Ajtë se mësonu ka daldole. Mësonu valoj ka daldole. Se ki qare se kërse dajok. Easy peasy. E që si të një menu? E po, ja hejka unë kapuqat edhe jap jap plisat. Ju thëmë që si far plisa është do një menu, ja si kapuqat lapera. Si kapuqat lapera. E që si të një menu? Ti e far pasi kapuqat lapera. E dhe unë me që kjo, plis do me thonë,
edhe atë shqipojnë që ka ndohet e shpijane. E që kjo... Te skena me telefon, kështu që... Aja shqipojnë që ka ndohet e shpijane. Që, amuri. Që, që kjo, jo gjithë në gjithë. Let's go! Ha. Ja, lafja më unë të vejt. E kam në plisi nuk ka regullu, hajtë të live TikTok, na qema shumë gifta. Ani peshk, ani. Kola miri, shka janë bë ato glifta? Shka janë ato glifta, dhe kërë këmë shri skenarin, kërë ja këmë kalzu u vejzit edhe beharit skenarin, kërë e kanë lëdzu këta shka janë ato glifta, ju ka ardhë me kejtë. Kështu që shpresoj edhe juve, ju ka pëlqyjë. Komplet filmi, po edhe që kjo skejnë, pse jo, edhe njerë për nderit dhe gjepa gjithë që ka dufla për realizimin së video. Gjitha, jo glifta, ato pare. Ato pare, heve u vejt, ka zraveti. A do një që mi bu, sa do një që gjitha për ilaci? A? E, po, ju lidhë në zavoja. Ufa, bajati. Tysh, tysh. A, ufa, bugati, dhe, paraftiru gifti të ta. Paraftirohet gifti, paraftirohet. A, ufa, bugati. Një Ferrari, një Lamborghini. Okej, njerë të parë film, ha? A, lë të sejtë në me shkullë, dhe këna me hangër buk. O, me, dhe ku e pushin në këto? Ta dhe në. A, dhe në një, ha? O, dhe së dhe në, më shiri du këtë pasë, e bitë mojë. Okej, okay, vëmë të lëk, tu e këmë po film në shkurt, komedi, e dhe shpresoj dhe juve që ka përgjit shumë, sa do pak jena munu, e këna dhonë të me thonë maksimum me bunaj komedi të mirë, e dhe s'ka as fjallë me banon, as në isen të flysh, kështu që është gjithë shka e pastërt, e dhe let's go. A, ti më ranë se telefonin s'ki që u kërgjo, ki unë që? Ja, vëmë vëri kështu dur të ketë pu mot, ti më ranë se telefonin s'ki që u kërgjo, shumë e vërtej, shumë e vërtej. A ko pare i këtu? A, special! Për ti këna me parasit karike. Ure me mësëm shërdo? A, për dhe astal me gjithë karike. A? Qëte këna me mërë buk, edhe mësane këna diçka special. Mas buke. Ju poftë mirë. O, ju poftë mirë, be. Sëmë të njëri. Që bari me qiçkalicë, unë i tamë të kështë të të rëmojse. Me qiçkalicë, bjari. Okej, numër 26 në Allah. Dili këtu mirë, po kameramani se pas ka vrejt. Kështu që... Okej, vazhdoj. Mase kena lujtë skenja, këm po që pak dili, ama... Së një bojnë në hi, ati! Për që kena mërë në ishtu kena menë që zu si video? Ka du të me bona? Dili më që këne? Dili në thonë, mëner! Ö, po pa qak, be! Dili më qëtu, që shqipojnës, e la unë e ka me full me... Komplet shqiptor. Shqiptor! Okej, edhe që kina bu formu sa më dhe se jenit e po është qipunja dhe me thonë sa komplet ekrani edhe unë e du full. Do me thonë e kom nu fotën e qipunjës, e kom mullë opacitin edhe medal. Edhe qipunja, mirë po edhe personajët edhe aktor. 28 nëntori, isholla edhe shumë nëntora tjerë të lundër. Urime, urime, urime! Let's go! Po e zemë shkute proboskejna! Futja like qire e ki like videon edhe subscribe channelin edhe këshin edhe këtë video kështu të plot pa ndër frame. Nëse se ki po videon hin channel e ki edhe ose linkin e keni po një description mundeni me kliku me i me këshir pa ndër frame. Thjesht shijoni e merrni do chipsa, do soka edhe shijoni videon. 1, 2, 3 Skolla Perski, iqa, të me thojnë avisht isha komtore, iqa, këta janë gabimet, pra pa skenat. Ku, i në këtë është shumë ofë në më lepë, pa shalloj. Shkoj është për brëllë bëgjë u bëllë ku interneti. Okej, nice. Aksion. Aksion kameramani. Okej, më thonë bari, nuk e di pse u ngatru këtu një dy tre herë kena përsëritur çka kem duket. Special ja bëkë. Jo special, po special, ama apet ka dal mirë. Është special. Special. Shuk.
By the way, jam ta këshirë pojë se skenari u kam pusht për toke, edhe kum këshirë do me thonë, para se mja njës me aktru e kum ledzu skenarin, si normal, si gjdo aktor që e banë edhe, ja kena njës direkt punës. Arë skenarin, arë skenarin. Edhe lojtën Hamza u vejzi për ari skenari Hamza, montaja Hamza, edhe konaku gjindet që ka dufla rrahqe. Kështu e që në thamu le, edhe një përdu me ju thonë që ka qke sa i përket edhe qësaj videos të jena këna sinqerime si kure këmë shvita në skenarin që shka më kujtë e këni ide shumë interesante, shumë briljante si në montajën e kësaj videos jam këna të editu se ka pot momente interesante edhe më thamu le që ka qke sa i përket qësaj videos nëse doni me po naj tjetër film me naj tem tjetër atëhere bani shumë like atë që kjo video edhe komentoni nëse doni shruni po Hamza realizatë naj film tjetër edhe në kismet me Lena Lloyd kena mi realizu edhe ho kemë më thamu lejt që ka qke saj përket saj videos shpresoj që ti kjetë pëlqy falendore që kini këshir videon deri në fund mës harani me vo like share subscribe dhe shimi në videon tjetër peace out.